Shkuat së ndëruar, mirë se takohemi sonë të në emisionin Zëri Arsyes. Një proverb thot, mos umbro me gardh, mbaj pran vetës shoqërinë. Për shoqërinë, për miqësinë e vërtet, do të flasim sot. Kur është dikush mik i vërtet? Çfarë karakteri duhet të ketë ai? Kur duhet të vendosim kufit miqve e kështu me radhë? Do të flasim sot me Hoxhën Muhammed Dërmaku. Hoxhë, mirë se takohemi. Faleminderit për ftesën, ju si gjem. Kemi kënaqësinë. Hoxhë, si e konceptoni ju miqësinë? Çka është miqësi për ju? Bismillahu, alhamdulillahu, salatu, wassalamu, ala rasulillahu, ala alihi, wa sahbihi, wa man wala. Miqësia është raportet ndërmjet njerëzve, të cilat nuk janë të ndërtuara mbi baza familjare, por janë mbi baza të koncepteve, mbi baza të projekteve, mbi baza të gjërave që i bëjnë të afërt njerëzit ndërmjet vete, e cila i te kalon lidhjet e gjakut, lidhjet farefisnore, i te kalon gjdo lidhje tjetër dhe shpesh mund tjetë lidhjen bi lidhjet, ose nga njëherë njerëzit më shumë duhen si meq kur janë ndërmjet vete, se sa që ata meq i duhen lezrit e tyre biologjik, e që në fakt ne sikur e dim se raporti më i afërt për pos lidhjeve familjare me njerëzit ndërmjet vete është kur e ke vëlla. Zatën jo, rastësisht Allahu besimtarit i quan vëllezër, se vërtet besimtarët e sinqert, pra muslimanët e sinqert janë vëllezër ndërmjet vete. Dhe në fakt, fakti që ata janë vëllezër, ne na bën që të kuptojmë se nuk ka diçka më të madhe që mund të thuhet. Mirë po miqësia ndoshta në një farë forme i nevojë sociale i te kalon pa tjetër dhe si e tilla është që funksionon, sepse miqët nuk janë njerëz që pa dashjen e tyre, por biologjikisht janë të lindur në një familje dhe duhet të jenë bashkë. Miqët nuk janë kolegë të punës, sepse njerëzit i ngatrojnë ose fjala shok që na përdorum shpeshherë mund të jetë me shumë kuptime. Por edhe kolegë edhe mund të jenë miq. S'do të thotë. Jo çdo herë. Fjala koleg është lidhje që njerëzit e kanë dhe varet prej disponimit tyre dhe varet prej karakterit tyre a bëhen miq apo jo. Po. Ata mund të mos jenë miq, e mund të jenë koleg, të vazhdojnë. Dhe e kundërta, pra nuk do të thotë se patjetër çdo mik është edhe koleg, se ndoshta nuk e ke fare në vendin e punës koleg apo në shkollë apo në studime, por janë ndryshe. Në të kaluarën njerëzit e kanë shpreh këtë me fjalën shok. Dhe diku i kanë thonë shok kur formohet, apo jo? Diku i kanë thonë shok pune, diku i kanë thonë shok shkollë, diku i shok shtëpie. Dhe ndoshta ne po flasim për këtë fundit, atë që mund ta ftosh në shtëpinë tënde, mund ta gostitesh dhe në të kundërtën shkon tek shtëpia e tij, e që sot do të ishte pak më e largët kjo, sepse shtëpia ndoshta i kemi më të mbyllura dhe janë kafet e ndryshme, janë restorane të ndryshme që takohen edhe miqt, pra jo vetëm kolegët. Kështu që dua të them pra me pak sarkazm se përndryshe nëse fjala miqësi është fjalë e vjetër, por edhe nëse i referohemi miqësisë në arabisht, arabët e kanë shumë interesante. Shokut mik i thon sadiq. Dhe ajo vjen prej fjalës sinqeritet. Është shumë interesante. Do thotë nuk mund ta kesh raportin e miqësisë me dikë e që ai raport të jetë i ndërtuar mbi diçka tjetër posa sinqeritetit. Po, kush konsiderohet mik? Kush e gëzon këtë epitet të dika, të dikush? Miku mund tjetë nga njëherë mik i jetës, nga njëherë mund tjetë mik i periullave kohore, mund tjetë mik i rinis, për jo dhe i burris, apo anasjeltës. Mund të kesh mik në burri, por se ke pas në rini. S'do thot që do ta kesh në pleqëri. Jo që dua të them se njerëzit në këtë rast në bazë të etapave dhe i kanë sikur ato që përmenda shoke, kolege, emra prej më të ndryshme, por miku varet prej asaj çfarë të bashkon me të.
Dhe varësisht ka lloje të miqve, ka në ndonjë ndarje këtu? Patjetër, se ti mund të kesh mik. Mund të kesh mik të ideve. Mund të kesh mik të punës. Që do të thotë për punë nuk bisedohet me kënd tjetër poshtë me te. Edhe nëse nuk je afër në vendin e punës. Ke mik që thash të ideve ose të ideologjisë. Ke mik që në fakt kjo do të jetë kauzë e njerëzve që do të jenë më të vlazruar dhe më të bashkuar çdo herë. Ka miq të politikës. Miqësia politikës mund të jetë mandatare, mund të jetë do të thotë krijon koalicionet e momente, por edhe miq brenda një subjekti politik. Pse i sheh nga një njerëzit kur dalin prej subjektit në subjekt azi? Pse ndrojnë subjektin? Sepse ai është prish me shokët e vet. Me cilët shok? Me ata shok që është grumbulluar me ta për interes të saktuar? Po, me shokët sepse kanë lëvizur nga ideja, nga filozofia e partisë tyre ose subjektit tyre politik dhe kjo krijon atë jo stabilitetin e tyre dhe nuk mund të vazhdojnë tutje. Pra miqësia ka shumë emrus, jo të përbashkët, por ka shumë emrus të ndryshëm që ata pastaj numrus të tyre i bashkojnë dhe nuk është vetëm një. Pra mund të, si kur përmenda, pra mund të jenë miqë të periudhës, miqë të intervalit kohor, miqë të miqësisë që i thejmë ne, dhe përthënë, sepse martesa e bive, të ndërsjellë të dy familjeve, i ka bërë që këta të quhen miq. Mirë po, ajo që do të ishte më madhi... Miku i periudhës, që tani është? Miku i periudhës e kalon një afat të caktuar për shfar ti e miqësuar me te. Është fjala... Edhe kjo është miqësi? Është miqësi. Kjo është kuptimi miqësis? Që të përfundoj për një periudhë caktuar? Fatkesisht ka miq të tillë, pra, se nuk përfundojnë keq. Por ka përfundu afati i tyre. Ata ishin, pra, ortak të punës mund të kenë miqësi në punën e tyre. Jo vetëm zyrtaritet. Por ne po flasim pra, për miku në vërtet. Qfar t'i pare shka, miku i vërtet? I tyre përfundon gjithë shka. Miku i vërtet, Allahu e quan në Kur'an, si thot, e quan? Khalil. Tek ne plesht kanë bërë një dalin mes shokut dhe dostit. Dhe wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allahu Ibrahimin e kishte marr afër vetes, do thotë ta kishte bërë shumë të afërt, sigurt ta kishte atë mikun me të cilin janë të përzier, sikur ne që themi hymje dalje kanë bashk. Ose nuk i ndan as gjumi. Allahu me këtë shprehje e ka quajtur se Ibrahimin e nin aq afër vetes, pra. E sa madhështi dhe është kjo për Ibrahim. E tash, kjo epiteti Khalil, që është mbi atë sinceritetin... Po na e përkëthenin? Po, pa tjetër. Gjusisht i bje Khalil aj që përzijet njëri me tjetërin. Gjusisht. Ndërkaq, kjo është shkalla ndoshta më e lartë e miqësisë që mund të kenë njerëzit. Allahu thot, el e khillau jaume idhin ba'duhum li ba'din adu, illen mut të kinë. Thot, ditën e gjykimit, këta dostat, miqt më kulmor, do të jenë armiqt të njëri tjetrit në ditë gjykimit, për postë të devotshmeve. Pra, pas ka miqësi, nga kjo del se ka qenë miqësi e shkëlqyer, por ka përfunduar në dynjë. Ata, ose njëri prej tyre, ka vdek, duke qenë miq dost me filanin, mirë po, në ahiret dhe dalin armisht të njëri tjetrit. Ndërkaq, si ata që janë miq të dynjas, e sa shkurt është kjo bot, dhe janë miq të ahiretit, janë vetëm mbi bazën e devotshmërisë. Për këtë arsye, në pyetjen tuaj të mëparshme, se kush janë vërtet miq dhe cili është kriteri, kriteri është devotshmëria. Pra të duhen njerëzit për Allah. Dhe kjo miqësi, ishtë përbalon edhe vështirësit në rrugëtim. Se nuk ka mik që nuk ka pas turbulenca në gjatë jetës e përbashkët misore
që të mos kenë ardhur në momente të caktuara dhe të përfundojnë ndoshta mirësinë e tyre. Mirë po, devotshmëria është ajo që e bën njerin të jetë tolerant, e bën njerin të jetë i mirëkuptueshëm, e bën që të jetë pastaj falës, edhe e bën që ta kuptoj pastaj edhe gabimin e vet dhe t'i kërkoj falje edhe në të kundërtën e asaj. Mirë, hoqë, kur flasim për miqësinë, karakteri njerëzit, a mund të vlerësohet, të matet nga miqët që ka, nëse vlerësojmë nëpërmjet miqëve? Po, zotë, kjo është në fakt kriter, sikur është thënë më trego me kërri, të tregoj kush je. Se në fakt njeriu me njerëzit e tjerë, thash kolegët e punës nuk të përcaktojnë se kush je. Ata mund të jenë të mirë, po kjo nuk është mas përcaktuese që ty duhet të mësitënoj dikush, sepse shokët e punës i ketë mirë, ti ke qëllu me ta. Dhe kjo nuk është mbi bazën e mirësisë, kjo është mbi bazën e profesionalizmit, teknokracisë. Pra mund të jesh lojtar i mirë, po jo njëri i mirë apo anas jetës. Zdo të thotë pra, nuk, si kur kje shembuj të tilë, pra të futbolistëve, pse shembë kur more këta, pse disa favorizohen në 90 minutat e lojës, por jo jashtë lojës. Pse disa të tjerë favorizohen edhe jashtë lojës, sepse sjellja e tyre, karakteri i tyre mund të jetë i tillë. Ose pensionohen dhe vdesin atë ditë kur nuk janë në fush para kamerave duke luajtur lojën e tyre. Pra, kësaj gjithçka mund të përfundoj. Përveç sinqeritetit, pra. Sinqeriteti është sinqeriteti ka qenë rëndësishëm që disa herë po e theksoni korrekcia. Është matësi kryesor, është elementi kryesor që kanë miq? Po nuk përmenda edhe një herë, nuk është se këta i bashkon gjaku. Këta nuk është se kanë obligim të rrinë njëri me tjetrin dhe të duhen. Këta nuk është se marrin pagë nëse duhen njëri me tjetrin dhe kanë për benefite. Këta nuk është se kanë që t'i japin llogari dikujt se ne kaq orë qëndruam së bashku. Pra, në anën tjetër, këta e në gjendje të sakrifikojnë ndoshta nga njëherë dhe obligimet e veta, e shesë se i thot bashkëshortës nuk kam kohë sonte, jam shumë i nxënë, që të bisedoj, që të qëndroj, që të pi kafe me ju apo çaj, që të dal me ju të paktën, dhe kam disa punë të rëndësishme që lidhen me ditën e nesërme dhe mund duhet të dorëzoj një raport të andej e këndej, në momentin kur vjen një telefonat prej mikut, dhe të jeshe dan nga dalë se a i del prej shtëpis apo banesës për pirë kafe me mikun, të regon se kjo është mbi familjen, kjo është mbi njerëzit e afrët të rëndomt. Dhe tash shtrohet pyetja, po çfarë bashkon atë? Tash mund ka nga njëherë interesa të tjerë që i bashkojnë njerëzit, mirë po zakonisht përfundojnë keq. Zakonisht përfundojnë. Miqtë e vërtet janë të pastruar, të lirë nga interesat. Po nëse nuk i kanë këto, mirësia tyre është te për afat shkurt. Edhe si mund të jetë afat gjate? Afat gjate është me mëlmesën, po s'është kjo mëlmes, kjo është në fakt në gjuhën e ndërtimtarisë me hekurin, me atë armaturën që nuk shihet brenda, që quhet sinqeritet. Nëse këtë e ka, atëherë merr fjalët e urta. Mirë, këtë... miku i mirë në ditë të ngushta. Këtë mik po e duam ne. Edhe po e trajtojmë sot. Ku me gjithë? Si ta trajtojmë këtë lloj miku, miku të vërtet. Ku me gjetë ka miq të vërtet? Përmenda patjetër, ka, por është patjetër. Nga njëherë kur miku nuk është i mirë, duhet ta kontrollosh veten, sepse ti mund të jesh fajtori që nuk je me mikun mik. Nga njëherë dhe kundërta. Është pra, nuk duhet gjithmonë të ta vendosësh vetën në tavolinën e të akuzuarit, por mund të jesh nga njëherë ti mirë, ai tjetri është fajtor pse nuk shkon miqësia juaj. Mirë, po përmenda, thash për çel mik me dikë, ka shumë arsye ose përmenda në gjuhën matematikore, thash ka shumë embrues. Dhe nëse dikush e ka embruesin tjetër, nuk e ka të sinceritetit, atëherë përfundon miqësia tyre në momentet e caktuara. Pra kur duhen, kur do të dikush sepse ti je i pasur. Çka i bie kjo? Momenti kur ti
përjeton një krizë, një krizë financiare. Mm. E të mos lasëm nëse për ta të i kaluat krizë financiare dhe të nevojitet të ndihma dikujt. Ti ishe se kush po të ri afër tash në këto ditë. Kush është ai që ditë të të pysë dhe të thëtë se mos ke nevoj për para. Pra këtu vjen shprejhe miku i mirë në kotë vështirë? Këtu është, sepse ai nuk të ka dasht ty si njeri pasur, sepse ke pasur pasuri. Mm-hmm. Po vërteton këtë, sepse në ditë të varfëna, ai prapë po vazhdon të jetë i tillë me ty. Pa. Ose këtë e shohin njerëzit që janë në pushtet, njerëzit që janë në pozita. Mm-hmm. Qfar do pozite? Qoftë edhe një menager, një drejtor shkollë, një drejtor fabrike, një drejtor... Mos lasin pra presidente, kryeministre, ministra, kryetar komuna, shtetë ngjashme, që kanë shumë miq. Të shumë janë ata që dëshirojnë të fotografohen me ta. E të mos lasin të pi një kafe me ta. Të shumë janë ata që janë në gjendje të gostisin që në dreka, darka, që vetëm të jenë afër tyre. Sepse ata janë afër kuletës së shtetit, të komunës. Dhe në momentin kur ai humb zgjedhjet ose i skadon mandati ose të ngjashme, e sheh se është një qytetar i rëndom që në fakt ndoshta nuk janë të shumtë ata që edhe në rrugë e përshëndesin. Dhe shtohet pyetja ku ishin ata dashamirët e tij. Dhe njerëzit posaçërisht ata që kanë një dhunti të lakmueshme. Dhunti e lakmueshme është në pasuria, është pozita, pushteti, e posaçërisht këto dyja po i përmend, ata që e shohin se misht po i shtohen kur këto dyja ky po i përfiton, është mirë të kontrollohet, të mos miqësohet me gjithkë, sepse momenti kur po miqësohet jo për aftësitë e tij, jo për dijen e tij, jo për karakterin e tij, jo për mirësitë e tija që mund t'i ketë ky, mm-hmm. por sepse tash i bëri disa gjëra që njerëzit kanë dëshirë t'i kenë afër vetes. Po, hoj, përmendët që mik i vërtet është ai i cili vërtet sakrifikon edhe në kohën më të vështirë për mikun. Madje si shembull e morët që mund ta lë familjen për t'u takuar me mikun. A nuk është kjo një skajshmëri, një altruizëm? Altruizëm nuk e kisha quajtur kufi këtu, dashuria ndaj mikut. Pra ta braktisësh familjen për ta takuar mikun. Patjetër, nganjëherë. Si shpjegohet kjo? Nganjëherë miqt janë egërësisht të miqësuar. Edhe në fakt kjo zakon shumë ndodhë me ata me që nuk janë shumë mbi bazën e sinceritetit të lidhur. Edhe një farforme e shpenzojnë sikur dashuria është bujar një thesar, sikur është një depo e mbushur me te. Dhe miqt kanë të drejtë të marrin prej saj, por sa ma pak e shpenzojnë atë, ajo aq më tepër do të qëndroj dhe do t'ju mjaftoj për ditët edhe të dimrit, edhe të viteve tjera dhe të ngjashme. Nëse nxitojmë atë depo ta marrim, ta harxojmë shumë shpejt, atëherë një ditë do të mbesim pa te. Pra edhe tek miqt. Ka limite. Ahbib habibeke haunen ma. Asa e njekune bëgjitha ke jo me ma. Nëse me fjalë në fushën profesionale, kë hadith, thotë duhe miku në një masë, sepse mund të jetë armik ose i urryri ëtë një ditë. Por edhe kundër ta, urreje atë që nuk të do dhe nuk e do, dhe në një limit, sepse mund të jetë miku ëtë një ditë tjetër. Pra njerëzit mund të ndryshojnë, edhe ti du të jesh i përgatitur edhe për këso faza dhe situata. Tu po shohim atë parimin e mesatarës edhe në këtë pikë. Pa tjetër, Zotin, kjo është feja mesatarës. Allahu nuk na do ne edhe shumë adhurus t'jem. Allahu nuk na do ne t'jem njerë që agjerojmë, prej agjerimeve të papëlqyra është të agjerot tër viti. Agjerimi maj mirë është pra që të agjerot vetëm gjysma vitit. Pra, nëse dikush ka fuqi që të agjeroj tër kohën, kjo nuk është e pëlqyer në islam. Nëse dikush është në gjendje që tër natën të falë namaz, nuk është e pëlqyer në islam. E tjera. Pra, në gjithë shka e kemë këtë mesatarën në këtë rast edhe në miqësi, edhe në dashuri. E po saqërisht mos shkelim drejtat e tjerve.
Nga një herë është e vërtet se ke dëshirë të rrish me dikë më shumë se me dikë tjetër, mirë po, si cilit t'i jepë të haku i vetë. E jo në emër të miqve, sepse është interesant. Kisha për thënë edhe kjo është një kriteri mirë. Mik i vërtet mund t'a kuptosh kush është. Nëse atë mik pa e njohur, t'a duan familja. Ta zëmë, mikun tënd, shokun tënd me cilin ti shpenzon kohë, nuk e ka pa akoma baba jote, as nana jote, as gruaja jote, as dhana sjelltas, pra të afërmit të tu. Mirë po, kanë fjalë admirimi për te. Kanë fjalë të mira për te. I kanë pa shenjat e miqësisë së vërtet në ty, nga fjalë që ti ke interpretuar, nga vepra që i ke interpretuar, nga telefonatat dhe koha e tyre se kur të ka thirë dhe si të ka thirë. E shpesh herë, familjarë tanë janë armisht të miqve tanë. Pse? Se ju duket se po ja marrin antarin e familjes, ai miku i ti, e që ne po na lë keq. Pra, nuk është vetëm kuptimin e kohës. Kjo do të ishte edhe në të kundërtën, kjo do të ishte edhe në financa. Pra, ka shumë prej njerëzve që kur i kërkon gruaja e tij apo fëmia ca para, a i thot, s'kam, a nuk e she, fundi mujtë është, a nuk e she, kjo ka ndodhë, kjo po ndodhë, prej arsye të ndryshme, mirë po, kur e thret dikush në telefon, dhe thot, moti, nuk më ke qitë në darkë dikun, thot, a je gati, bëhë gati, se të dëllëm, pra edhe në kulet, edhe në shpenzime, edhe në gjëra materiale është i tilë, dhe njerëzit mund të jenë mish të mirë duken, por janë shfrytëzues në këso rrethana dhe nga një herë duket si dikush në emër të miqësisë bëhet budalla. E familja këtë e kupton. Ai ty po të shfrytëzon, ai butësinë tënde pe keq përdor, ai asnjëherë nuk po hum kohë me familjen e vet për ty. Ndërkësh ti çdo herë hum kohë me te dhe e le keq familje. E të ngjashme, pra le të kuptohet se ai emri i shokut tënd, i mikut tënd, edhe nëse s'është bë i njohur për familjen fizikisht, le të jetë emër admirues dhe kur ta shet dikush se po të cingron telefoni jot dhe është ai miku i cili ti e përmend shpesh, shihi reagimet e familjes dhe është një kriter bazë bukurie mirë. Pra, edhe vet mund ta orientojmë mikun apo miqsin. Patjetër që ne e orientojmë, por edhe të njëjtën kohë dhe miku duhet të orientojë. Miku i cili nuk merret me hallet e tua se këtu duhet dal. Miku i cili nuk i din preokupimet tua. Miku i cili të sheh se ti po bën gabime, por ai të lejon që të vazhdosh në gabim. Miku i cili nuk është në gjendje kur ti e thret, jo kur ai ty thret, por kur ti e thret, ai jep për një kafe dhe ai e din se ti 2 net, 3 net, 4 net, domethënë ke mungu nga familje, ta zëm, ose disë të ngjashme, ose nuk je efikas në punë, ose në provime, miku ditë vetë provimit studentit të shokut që është student me tënë, do t'i thotë, jo, unë nuk kam kohë. Kjo miku. E jo, t'i gjej lëj arsye, t'i shkruaj, jo, thash, mos je i lirë. Natyrisht kjo mund t'joshet. Dhe thotë, hajë se s'është problem, është afati tjetër. Pra ti je mik i mirë për t'pi kafe, dhe sa po të kryet afati i provimeve, ajo miqësi nuk zgjat shumë, sepse nuk e ke rujt kualitetin e miqësisë, që kur të kujton kë, në ditët e ardhshme të kujton se po unë përparova prej kohës kur ty të pata mik. Dhe shpesh janë njerëzit që në periudha pak më afatgjatë, ta them, brenda 10 viteve i bën analizë, si pata në dekadën e kaluar punët e si në këtë tashmen. Prej se jam ba mik me filanin, nuk po shkon më barë, nuk po përparojmë, nuk po zhvillohemi, nuk po... E kundër ta, prej se bana mik filanin, i cili fillimisht ishte i papranushëm për familjen, po sa gjithë këtë djemët dhe vajzat fetare ndodhë kjo. Kur prindrit janë akoma me ngjyrime komuniste, me ngjyrime staliniste, me ideologi anti-islame, dhe nuk e mirë presin fetarin e birit tyre, e bijes tyre në shtëpi, dhe tash e shohin
ai shoku që i ka sjell literaturë ose i ka thonë bujrëm shkojmë në xhami një ditë falim namazin xhumos, ai është armik i idealit ton. Dhe këta janë gjendje të thonë gjithçka bën vetëm me të mos rri. Mirë po, të kemi rastin në ekstremet e kundërta. Një familje e tillë është dorëzuar para djalit vet kur e ka kuptuar se prej asaj kohe ai ka braktisur dukuri negative. Kur e kanë kuptuar se ai tash ato pak para që i ka pas, tash i shpenzon me mend. Dhe ju sjell më pak të lashë familjes. Është më i respektueshëm. Pra e shohin dhe e prekin ndryshimin pozitiv që ka ndodhur në fëmijën e tyre, atëherë do të pa e njohur atë mikun. Do ta jo le të pa njohur por duke parajykuar mikun. Duke njohur për të keq, sepse ky na e ndryshoi djalin. Edhe e kundërta. Prej se është bërë mik me filanin, nga notat 5 asaj kishte djali, tash i ka 3-sha, 2-sha. Prej se janë misuar me fistekun, biznesi i ti ka vetëm rënje. Sepse kë miku di ti tregoj se si shpenzohen parat, kur njerë se si ruen dhe kultivohen parat. E të ngjashme, pra janë familja ata që i masin dhe... Të ndalimi edhe më tej për çështjen e miqësisë, tani të shkputemi për pak qasë, shikues të ndëruar, vazhdojnë të qëndroni edhe më tej me ne. Vazhdojnë të shikues të ndëruar, po flasim për miqësinë e vërtet me Hoxhën Muhammed Ermakun. Hoxhë, në pjesën e parë kur e përmendët llojet e miqësisë, përmendët aty edhe mikun e jetës. Por ja që dikush nuk preferon të ketë shumë miq, por shoqërohet me librin. Dikush atë shumë e do librin sa që e quen edhe mik të jetës. A pajtoni me këta? Në fakt, ka mundësi dhe ka ndoshta shumë arsye që dikush të miqësohet me librin në kuptimin se ai mënyrë indirekte miqësohet me autorin e librit. Mirë po, jeta i ka dhe privatësit e veta, jeta i ka dhe emocionet e veta. Dhe jo libri dhe çdo libër në çdo kohë është ai miku yt i preferuar. Të kesh mik librin është virtut i lartë, sepse atë mik e zjedh të promovuar, e zjedh që ai ka dalë në pa, që i ka qëndru kohëve, libri është fjala. Dhe autori ati librit pra me idetë që i ka dhënë, po të mos ishin të mira, po të mos ishte libër pra që është lexuar nga gjeratat më hershme, nuk do të kishe as ti. Dhe kësisoj pra, ju ka ndihmuar shumë kujt dhe mund të ndihmoj edhe ty. Zakonshëm pra njerëzit, posaçërisht nga vetë gara e shtëpive botuese, është që të botojnë një libër që shitet, e cilë është ai libër që shitet, ndër tjera shpesh do të thonë, fa këtë du tjetë baza, pra janë librat me vlerë. Nga njëherë ka dhe librat që janë pa vlerë, por ka prek një kënd të shëshrisë, të aspekteve të caktuar sociale që mund shqitet, por vlerat e ti nuk janë shumë humane. Si do që tjetë, pra libri mund tjetë shok i mirë, por jo që duhet të zavëndsoj shokun fizik. Sepse njerëju me librin flet në një mënyrë, në një trajtë. Ti vetëm kushtimisht dëgjon apo sheh, lexon shkronjat, i merr dhe i percepton fjalët, por kur njëherë nuk mund t'i thuash jo, nuk është kështu. Nganjëherë edhe refuzimi i idesë, analiza përbashkët, përplasja e mendimeve, nganjëherë janë shumë të frytshme saqë me librin dhe autorin e tij nuk mund ta bësh kët. Po. Hoxh, çka e prish shoqërinë dhe pas prishjes a mund të rindërtohet shoqëria? Shoshin në fakt e prishin interesat. Interesat çfarë do të qofshin, thotë janë që e prishin shoshin. Unë kur përmenda më harët se ka shok që janë shok, po janë shok të etapës, shok të periudhës, kjo i bie se nuk mund t'i përballojnë ata periudhës të ardhshme. Dhe këtë shembull po dua ta them kështu më qartë. Shumë prej kolegëve, student, mund të jenë kolegë të mirë që kolegialiteti i tyre i të i kalon këto masa dhe bëhen shok të dashur, miq të dashur.
Mirë po, nëse njëri prej tyre ngec në shkollimin e tij, në avancimin e tij, e tjetri vazhdon, këta mund të përfundojnë nesër njëri punëtor krahu dhe tjetri doktor shkence. Jo që shëshria tyre ka qenë pa sinceritet, por rrugtimi i tyre nuk ka qenë i njëjtë dhe rrjedhimisht ky duke avancuar në shkollimin e tij është njohur me kolegë të rinj prej cilëve disa tash i ka bërë kolegë doktora shkencash që në fakt ka pa gjëra të mira, ide të mira dhe kanë kaluar në miqësi. Dhe sikur ngopet ajo nevoja për atë mikun e studimeve që për nivelin e studimeve ishte mik i mirë. Sepse ide tashmë janë të larta. E për këtë arsye unë gjet një po përsëris, lidhja e gjakut është e tillë që edhe kur ndryshon njeri ajo mbetet lidhja e gjakut. Po. Edhe kur ti avancosh dhe tjetri mbetet më keq, edhe kur tjetri jo që mbetet aty ku ka qenë, po nga njëherë mund të çmendet edhe fare. Nga njëherë mund të humbë gjithçka edhe trupin e tij, edhe pamjen e tij, edhe fizikun e tij. Madje mund të jetë i nevojshëm edhe për shërbimet tua, por ai është i yti, ai mbetet i afërmi i yt që ti kujdesesh për te. Që nuk e ke këtë obligim të miku. Andaj, miqësia ushqehet gjithmonë me atë që të ka bashku, me atë elementin që ti e ke pas përbashkus, e ke trajtu të tillë dhe në momentin kur ai zhduket, prishet edhe miqësia. Është roli i tolerancës hoqë në ruajtjen e miqësisë? Unë përmenda, nëse nuk ka tolerancë, nuk ka shoqëri. Nëse nuk ka mirëkuptim, nuk ka shoqëri. Nëse nuk ka falje, nuk ka shoqëri. Nëse nuk ka altruizëm, nuk ka shoqëri. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allahu thot në Kur'an për ansarët, për banorët e Medinës, thot ata i jepnin prioritet tjerëve edhe kur kishin vetë nevojë. Pra, do të ishte e pakuptueshme miqësia kur çdo herë ti në listje numër 1. Le të jesh ti numër 1 në listën e 2 apo 3 shokëve miq, tek listat e tyre por jo tek e jotja. Le ta vendosaj gjithmonë emrin tënd numër 1, por jo edhe ti në listën tënde. Edhe nëse vlerat tuaja janë të tilla. Ti vetes tënde i thua jo, unë jam dyshi, unë jam treshi. A le pse këta dy më respektojnë. Pra, duhet vetmohimi të jetë, duhet sakrifica të jetë, duhet të bëhen punët dhe të shihen se nuk je kesh përdorus i mirësisë së njërit prej tyre, i butësisë së tjetrit, i gjumërtisë, i fisnikrisë së tjetrit. Pra, duhet shihesh në gjitha format se ti je njëri që kontribuan në atë ndërtesë në mënyrë të proporcionale të barabartë. Pra nëse si jetë ti në sasi të betonit, nuk prish punë, nëse ti je në cilësin e hekurit. Pra ti je një shtyllë shumë e fuqishme, ani pse në pesh, ajo që ata vendosin është më madhë, por pa këtë nuk forcohet. Pa. Pra nuk është kushtë që ne gjithë jemi të barabartë. Sepse ka nga njerë dikush kur thot duhet shokët për, ose mesht për qenë tilë duhet paguajnë me rendë. Jo, nuk është kusht. Njëri mund tjetë që paguajnë drekat, por kjo tjetëri ja shkollon tjetët fëmijën. Dhe kur të barazohen, do të kupton një ditë që nuk jam unë ai që i vetëm dhe në gjuhën popullore po mhan dikush për budalla. Përkundrazi, nuk bën kalkulime të kështu. Edhe kur i bën ato kalkulime i del se kalkulimet nuk janë vetëm te dreka apo darka, por kalkulimet janë të shpenzimeve dhe ai po ma ndihmon këndej e un sigurisht pra ndoshta shpesh kanë njerëzit që paguajnë një shumë borxh ndaj atyre që paguhen në fakt prej tyre. Pse? Mirësit janë të shumëta. A i ka pasë rol e edukus, pra shtoja kësaj kur dikush unë mora shembul
të kalkulimeve materiale. Shtoja saj nëse ka dhe kalkulime shpirtërore. Kur ti e din, ose unë e di, se po të mos ishe ti, unë nuk isha njeri me virtyte njerëzore. Unë do të isha një kafsh, unë do të isha një përdorus, një narkoman i keq, një kronik i alkoolit, që gjitha parat e mija edhe të antarët të familjes nuk do të më kishin mjaftuar që unë ta ushej vetën. Ndërka që ti e ajë që ti nuk më ke dhënë parat tua, por më ke dhënë ide, më ke dhënë bindje, më ke dhënë karakter, që unë ti ruaj parat e mija dhe kjo është më shumë se me i pas dhënë ati para fizikisht dhe materialisht në shumë atë mëdha. Dhe ka dikush që i kupton këtu. Dhe derisa jemi gati në fund të emisionit, nuk bën pa e përmend shembullin e njerëzimit Muhammedin alayhis salam. Sallallahu alaihi wasallam. Çfarë ishte ai me shokët e tij, me miqtë e tij? Aty përfundon përshkrimi. Aty përfundon gjithçka. Dhe gjitha këto fjalë, këto teori, e nëse kem diku ndonjë lloj praktike prej saj, është prej frymës së tij. Sepse ai ishte shëmbulltyr jo vetëm ta thoshte kështu. Por ishte shëmbulltyr në të gjitha aspektet e jetës dhe ai kishte miqësi të thellë me njerëzit saqë kjo tregon sa shumë e donin sahabët, shokët e tij, gjenerata me të cilën jetonin. Nuk kishte pasuri. Saqë prej njerëzve me besim të lartë nuk dëshiruan ta pranojnë vdekjen e tij. Imagjino. Ata jo që nuk kuptonin se njeri u vdes, por ata nuk mund të nuk kuptonin se Muhammedi bën të vdes, sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, nuk mund të kuptonin jetën pa të, ka shembuj të shumët. Ka shembuj që përshkruun atë dashuri dhe atë mirësi, thellësisht të lidhur me të, dhe në fakt, por shiko edhe për ne sot, si besimtarë. A ka një njeri të botës që do të kishe pasion ta kishe pa ndonjëherë në jetë. Ta kishe pas një orë afër vetes më shumë se Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Nuk besoj. Dhe natyrshëm që edhe lutjet tona janë o Zot na bashkon me tonë në xhennet. Ne nuk e patëm fatin që të jetojmë me të, respektivisht nuk qëmë gjenerat që ndoshta do të ishim sprovu të jetojmë me te, por shpesojmë të jemë prej atyre të dashurëve që a i ka thënë shokve të vetë se i kam të dashurit ata që me besojnë pa më pa, dhe ta meritojmë misin në gjenet, sepse edhe atje ka misi. Edhe atje ka pra afërsi ku njerëzit prej të mira të gjenetit nuk janë vetëm mjalta, lumet edhe qumshti edhe gjërat e tjera që përmendin se rrjedhin lumet me to, po pikërisht janë edhe shokët e mirë. Dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu kur i lavdron njerëzit e dhuntive, njerëzit që janë dhënë gjërat e mira, i thot ata do të jenë në ahiret, nuk thot aty nuk përshkruan se do të hanë këtë apo atë, po do të jenë me pejgamberët, me të sinqertë dhe së bashku me ta. Pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është kulmi i shoqërisë së mirë dhe miqësisë së mirë. Dhe me këtë ne po e përmbyllim emisionin e sotëm. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit. Shkuas të nderuar, kaq ishte sa i përket minutave të rezervuara të flasim për miqësinë e vërtet. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.